Një herë është avokati Kapo i ka dërguar një informacion Shpresa Beqajt, qyqtare e apelit në Tiranë dhe për djeni ambasadës kroate. Ai thotë se është në ndjekje prej 3 vitesh të kallëzimeve ndaj një grupi të organizuar kriminal me shtrirje ndërkombëtare të bërë pranë organeve ligjzbatuese shqiptare. Madje Kapo komgul se me prova të pakundërshtueshme akuzon presidentin Ilir Meta dhe 12 funksionare ish funksionar shtetror për vepra të rënda penale. Ky grup ka dëmtuar rënd dhe shtetasin tuaj, Mselimi, që me dhunë kanosje kanë detyruar të largohet nga Shqipëria duke i vjedhur biznesin, llogarit bankare e të tjerë. Dokumentacioni që po ju dorëzoi tregon mosveprimin e policisë dhe të prokurorisë shqiptare në mbështetje të akuzave që në vitin 2013 e këtej pritet të zhvillohet në apel gjyqi kundër akteve të policisë dhe prokurorisë shqiptare që kanë mbajtur të mbyllur këtë çështje nën presionin e politikës, shkruan Kapo, duke kërkuar mbështetjen e tyre në këtë gjykim. Kuptohet sipas ligjit, bashkangjitur dërgon dokumentacionin e nevojshëm dhe kërkesën e biznesmenit me shtetësi kroate të dërguar në polici. Ndërkohë Kapo ka paraqitur dhe një ankesë për kryetarin e Komisionit të Dhomës së Avokatisë së Shqipërisë, ministres së Drejtësisë Tilda Gjonaj, kryeprokurorit Olsian Çela, ku kërkon të urdhërohen avokatët të zbatojnë ligjin mbi avokatin. Ai shkruan për veprimtarinë e paligjshme të avokatit Maksaxhia, i përfshirë në grupin e organizuar kriminal bashkë me Ilir Metën. Kapo bën thirrje që dokumentet që ka dorëzuar në ngarkim të këtij grupi kriminal mund të merren nga këto institucione për verifikim të kësaj ankese, që imponojnë një vendimarrje të shpejtë. Për të, është një grup i strukturuar kriminal me shtrirje ndërkombëtare dhe rrezikshmëri shumë të lartë, teksa përmend se kallëzimet janë pranuar nga prokuroria e përgjithshme dhe janë dërguar për kompetencë tek SPAK dhe organi i akuzës së Tiranës. Kapo thotë se gjykata e Tiranës vendosi përfundimin e hetimeve brenda 60 ditësh. Në përfundim ai ka kërkuar heqjen e licencës së avokatit për Max Haxhin dhe marrjen e tij në hetim penal. Dhe zëvendës kryetari i gjykatës së apelit Tirani dërgon përgjigje në lidhje me zbardhjen e vendimit të kësaj gjykate për kallëzimin e bërë, duke e postuar çështjen në Këshillin e Lartë Gjyqësor që të njohë palët me vendimin, nëse është zbardhur. Dhe në fund avokati Mirjan Kapo zbardh një komunikim elektronik të Ardit Hysës, njeriu të Metës për punët e pista me Niko Bozon. Jam keq, kemi një problem serioz me qeverinë kineze. Na kanë marr pasaportat dhe na kanë izoluar në hotel. Po më ikën mendja nga kjo mesele, shkruan Hysa. Ai merr përgjigjen nga Bozo sipas të cilit Mirjani është në pritje në Zvicër dhe unë nuk di si ta administroj. Më thuaj diçka. Ky komunikim tregon qartë një skenar ogurzi që ka shkuar nga shantazhi deri tek rrezikimi i jetës për avokatin Kapo. Me sa duket kjo mafie e kryesuar nga Ilir Meta është shumë e vështirë të çahet, spak hesht. Avokati rrëfen skemën e pastrimit parave nga Meta e njerëzit e tij dhe kërcënimin me jetë. Sikurse e kemi publikuar një ditë më parë, avokati Mirjan Kapo i ka dërguar një kërkesë dhe kreut të prokurorisë së Tiranës Elisabeta Imeraj që ta administrojë provat e reja të tij. Kapo kërkon zbatimin e vendimit të formës së prerë të gjykatës së apelit në Tiranë, sipas të cilit nuk janë kryer veprime hetimore verifikuese. Gjykata kërkon një hetim të plot për të gjitha veprimet e kërkuara nga avokati Mirjan Kapo, vendimi i cili nuk zbatohet nga prokurori Basha. Avokati Kapo kalon direkt në elementët konkret të akuzës së tij për pastrim parash, në të cilën është involvuar dhe Meta. Hysa duhet të tregojë të gjitha transaksionet që ka kryer në emër të kompanisë Castle Pines Corporation Investment nga Zimbabwe në Turqi, Greqi dhe vende të tjera. Çfarë transaksionesh ka kryer në bankë? Kush e ka ndihmuar? Pse më njofton mua me email në mars 2019? Cili politikan ka përfituar nga ky transaksion? Kush është plaku i madh që ka takuar në Athinë në maj 2019? Dhe çfarë letrash ka mbyllur me drejtorin juridik të bankës? Pse i adhuroi aksionet e tij në studion Traja Partners in Ametkos, kushërirës së Ilir Metës? Cilat janë bisedat që ai ka bërë me Ilir Metën dhe Fatmir Xhafajn për këto transaksione? Përse nuk kërkohet të pyetet tani i pavarur, i cili është larguar nga Greqia e mendimin e krimit të organizuar ndërkombëtar gjendet në Itali, shkruan avokati Kapo në letrën për Imerajn. Ai ka pyetur sërish se pse Ardit Hysa pranoi të zhdëmtojë zviceranin Boemi, i dëmtuar me projektin Vlora, duke nënshkruar një marrëveshje bashkëpunimi në nëntor 2017 e janar 2018, në emër dhe për llogari të kujt bleu Ardit Hysa aksione të bankës TTK në Maqedoninë e Veriut në shumën 10 milion euro, pyet avokati, pasi hedh akuza për krim të organizuar ndërkombëtar, pastrim parash dhe mashtrim në shumë të mëdha, të cilat janë denoncuar në prokurori. Avokati Kapo akuzon Rënd Metën, dëshmitarët që kam kërkuar të pyeten din dhe për vrasjen e dëshmitarit Esat Kotorri, i cili më njoftoi mua në 2016-ën për urdhrin që kishte dhënë Ilir Meta për eliminimin tim, akuzon fort Mirjan Kapo. Ndërkohë që në të gjitha këto probleme antiligjore, avokati Kapo përmend shumë emra të përfshirë. Në fund Kapo thotë se ballafaqimet e tij me personat përkatës përmes dokumenteve do të vërtetojnë transferimin e fondeve të mëdha nga Afrika, Moska, Kina në Europë, si dhe pse erdhi bondi 500 milion euro në Shqipëri me ndihmën e studios franceze Hinker Assises, dhe pse Traja e Ardit Hysa hapën llogari në bankën Arner në Zyri, dhe fakte të tjera kriminale që sonojnë sigurinë kombëtare. Kam dokumente për të gjitha, faksimile e e-maile.
Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.